Dita e punëtorve në Stamboll është pritur me protesta masive, të cilat janë degeneruar në përleshje të dhunshme mes policisë dhe protestuesve. Protestuesit u përleshën me policinë, pasi ata u përpoqën për të shkuar në sheshin Taksim, në qendër të kryeqytetit turk, për të kremtuar ditën e 1 majit, ndonse autoritetet kishin mohuar kërkesat e bëra nga sindikatat për të shënuar këtë fest. Forcat speciale të policisë qelluan me gazlotsjelljës dhe shpërndan ujë kundër protestuesve, pasi ata filluan të qellonin ndaj tyre me gur. Transporti publik në Stamboll ka qenë i kufizuar për të parandaluar grupet e njerëzve për të ardhur në sheshin simbolik Taksim për ditën e 1 majit. Qeveria turke mohoi autorizimin për festimet në sheshin Taksim këtë vit për shkak të një projekti infrastrukturor për rinovim, duke thënë se siguria e njerëzve nuk mund të garantohet. Në vitin 1977, 37 njerëz u vranë gjatë festimeve të ditës së 1 majit në sheshin Taksim, kur disa persona të armatosur hapën zjarr ndaj miravetave dhe më shumë se 100 veta të tjerë u plagosën. Partia AK në pushtet lejoi që në sheshin Taksim të zhvillohen mitingje për ditën e 1 majit për herë të parë në vitin 2010, që nga viti 1977.